Ju lutem, tani në këto momente, duaj një duartukitje të nxehtë, sepse do vëmë Meritonin në siklet. Ftojmë në studio, Kledisin! Përshëndetje Kledis, ti prezantojmë pak Meritonin se ja u pozicionu tani, u mbështo. Po, vetë fakti që dhe pyetjet sikletshme. Janë pyetjet provokuese që unë nuk t'i bëj dot se t'kam shok edhe nuk kam punu me këtë pjesë. Është rri këtu, unë nuk i bëj më pyetjet provokuese se i ngel hatri shoqnisë. Kështu që kemi Kledisin special guest, why not? Të dëgjojmë. Okej, unë mendoj ta nisim direkt. Po. Meriton. Direkt në tema. Direkt në tema. Kërja specin ku e kemë. Kërja specin në njerë, në skalit. Let's go. Meriton, jam kurios të di, si i kalon vizat e bardha? Në qëfar aspekti vizat e bardha? Vizat e komësorve. Vizat e bardha. Nëse mendojna, nëse flet, nëse pytja është për viza, nuk e përdori. Vizën sepse pasaportën... Se kalonë në mes të rrugës këshu? Sepse pasaportën e kom Kosovare dhe ma kanë refuzu Gjermani vizën. Shkom vizën. Meriton, a të pëlqen kur ta marrin në gojë fjallën, apo preferon ta marrë është ti pari? Si pjashe poshë, o nuk kam fjallë këtu. O nuk kam koment këtu. Qysh? Edhe njerë. A të pëlqen kur ta marrin në gojë fjallën, apo të pëlqen ta marrë është ti i pari? Le të marrin bobë. Vazhdojmë me pytjen tjetër. Kam dhe pytjet fundit. Meriton, nëse e kap zogun, e palon apo e lëshon? Që qëtar, zogun e marrë edhe e limoj. As e paloj, as nuk e lëshoj. Zogun limohet, përgvejlët, bashurohet. është djallë gentil. Është djallë gentil. Të ishin dhe pyetit e mija. Faleminderit shumë, Kledis! Faleminderit! Asta më ingranon kjo banda, mërë meriton, ti se kupton.